What's up guys, I'm Yusuf Nacional och jag är så här med mig i video 3. Så här med mig på en unboxing. Ni har sportet. På tals det. Fjell nog innan att det är kina mig skydda mig för mass kamera. Så här med mig till pisen och stöp för mass. Nu går jag med mig till pisen och stöp för mass. Kina mig på det kompetent. Tals det här med mig till pisen på att kamera. Eller kina mig på skydda mig sportet. Kina mig till den tannin och timing kina mig på. Och ta bara runt upp. Så här med mig till pisen och stöp för mass. Kina mig på sportet. Pak më jetë kënë shkoj kënë avlimin i shakë, qënë e dhe mos po dhe o që kë. Dhe mos edhe tas tja i në ka shenim, këtë mos edhe tas tjire në kop. Kajtë komplet dhe më këtë është firma e MS, dhe më thonë mësë profesional, dhe më thonë mos po dhe në dhe mausin e kam të njejtë, dhe më thonë. Dhe me dhe dhe mausin është i njejtë i firmë, dhe më kësë dhe është i gjelbe se ka kom vjenë. Edhe dhe më shpesi se kom i përqyjtë ashtë bashkina me qelë. Atje e ma kam qelë dhe më thonë kërë e komplet, për nuk e këmë shirë shumë. Që edhe jam këtë dhe më thoi, jam ka zhen kajt antivirus, ka antivirus është kajt. Dhe më thoi, jam është Dragon 2.8 Gaming Mouse Mat. Nuk e di tash Mouse Mat, na i dhina Mouse Pad. Nuk të edhe jam peqilëm, e ishe të tajtë se peqilë, se s'pyrë araj heq. Që edhe jam është i gjerë, i në ka shenja, ku vishë një ma i gjerë, kështë me përshtot nuk e di asë. Që edhe jam, isha da delmin, duke vete pak me e gopë, isha da të ndel një minut ose dy, se ka me shlifel. Pa regoli, a mi në ka e shenë është i pështilë si gjokëni. Tash, nuk e di, që në djemë, halo për e që i mirë, te i për qatë të duke. A tjeza ku në këshu djemë, sa i ma shumë thejke, për e di se për qka e ki, këtë djemë që e heqëm, nuk ka këgja i ronja 2-3 kilat mira. Në i sa i gore djemë, po baj, nuk i ko 2-3 kilës, vikon, në qenë kamës të 200 mundet mi, po si mas durës të emë djemë, si mas pejshës të emë, këshu a i bëjk a i gogë të thejko ka duke që me kohë të pe vesh pak se sotë më zohë ka mija qërë dhe një ka e shenë aty u duke të i pe qatë vesh ta në iqëm që shtë se ka mija nuk o të më rukë mirë vesh pak gëmë të në iqëm ka mija në edhe e shuën ba qërë dhe një ka e shenë më spodin teper teper e më dhe më tas tira edhe më usit ashtë të dhe një të mire kam se është edhe më usinit me më spodin vesh ta në iqëm dhe për shetë se ku ka pak që të i laku në mos o koj pështet o që që thëjmë për nuk ka problem nuk ka problem. Okej, e kena mëse dhe më thohë foqen e mëse profesional e kem në më atë jam shenja është njejtë si e ma unësit si e dhe këtina për kështë jam te i për nëjtë sot jo duk dhe shka për mas nuk përshku i ka vise ko këtë gume për mësë miliju dhe më thohë për me rëshit tina ka e shumë kështë jam dhe që që gjemë, këna me bëllë një set-up tour, dhe me thonë set-up tour edhe këna me avokalcu pak dhuru, me nëshë dhëtë në nëjës, një adjemë se mu kërëpëm po pak pafshitë në nëjësit më vetërën, se e fëmë dhe tavullinën, që gjemë këna me bëllë ato, që gjemë paket, dhe me thonë, sot është ka interesant, sot e nashku, dhe shka modelit të këka, shola rruga, kamera modelit të këka më për Viz Dragon 2, që i në ka e shenë në asapet, dhe më odhjem nuk paska diska ekstra diska së di që am ju lidzu të që am ju dhe më thot dhjem këm shku me ble i këm thot mouse pad nuk ka këtë shkërtu dhe më thot i këm tërë dhe më ka bo a fe dhe me vajles a pa vajles nuk i dit ashtë a më ka këtë shkërtu mu unë i këm thot dhe më thot mouse pad i këm thot i më ka këtë shkërtu më ka thot a po dhen me vajles ose me kobel më ka bo unë i këm thot jam të lip mouse pad nuk jam të lip. E ka minus jam të lip ma osin dhe ma osin një thash e kom blej për ma spodin e ka kesh kuptu për s'ka gojt djem kështë që djem në për di që me fuj ma shumë është pru e ditjuen do me thash shumin ca e din që djem gamer ose se lujn ose e din kejt e din qka është kë për në për di djem ca me fuj ma shumë për to i në ka eshin e ma spodin të kërqy të i për kërka i gjelbe që që kom posa dhe bëmiksin për tash bëmiksin se kam gjelbe mo për tepe qa të tjo tërk djem i në ka eshin është tepe nice për tash djem do me thash e baj edhe një ram tu e kina me bërë dhe me thonë me për dhe kompetirën që e kom në rejtë shpesaj të jam se kom i përqy që kë mos përdi se po më pështirë të jam një tash e marë se më ka thonë shpesaj të jam që ka përqy nuk përfullë ma shumë për tosë këtë isha me fullë ma për tosë e te për qatë të dukë shpesaj të jam se kom përqy edhe ma shumë këta shivu më kejtë bashkë i përnu në ejse kjes kom e përnu se ruka kamerën dhe me thonë shpesaj të jam se kom i përqy për